Dëmtimi i ndriçimit publik e ulçeve ka bërë që kjo shetitore buz lumit Sitnica në komunën e Vushtris të mos frekuentohet më nga qytetarët. Që më shumë se 2 vjet, qytetarët janë shmangur qarkullimit në këtë shetitore, e që më shumë se 10 vjet, parku rreth saj është i dëmtuar. Faik Ilazi, banori komunës së Vushtris, i cili ditën e nis duke ecur në këtë park, ka fajsuar qytetarët për ndotjen e dëmtimin e tij. Ka fillu më të mëtu, njere veç ndryshimi, dikuna edhe ulset, dikuna edhe shpurtat për mbeturina, thymje, pende dekorative, dryve dekorative. Ilazi ka kërkuar nga institucionet që të marin masa ndaj personave që po e dëmtojnë parkun. Kisha pas një kërkes, një lutje se jo kërkes se kërkush në punët me nejtë, si polis të kryt, por ndaj policis që letë, e në ndikun ka ora 10, anena ka pak civil, se njere dy nëse i ndjekun prej këtuit, ata që i bojnë këtë dëm, me siguri se do shta i kishme jetë ma mirë. Nga komuna kanë thënë se kanë plane për rimodelim të parkut dhe se do ta kthejnë në gjendjen që ka qenë më parë. Sa i përket shëtitores, është e vërtet se është dëmtuar në mos shumë të madhe. Për këtë vit, kemi planifikuar ta bëjmë projektin, pra është në planet tona që ta bëjmë një rimodelim dhe ta kthejmë në një gjendje ku qytetarët të ndiheshin më rehat gjatë aktiviteteve të tyre rekreative. E mungesë të ndriçimit publik sipas banorëve ka edhe një pjesë magistrale Prishtinë-Mitrovicë. Nga Ministria Infrastrukturës kanë thënë se Komuna Vushtris do ta merë përgjësinë mbajtjes së shtyllave të ndriçimit. Jemi në diskutime sipër me KK Vushtri, e cila do ta merë përgjësinë mbajtjes së shtyllave të ndriçimit. Nga se dhe vendosja atyre ka qenë projekt i KK Vushtri, ndërsa Ministria Mjedisit, Planifikimit Hapsinor dhe Infrastrukturës është në fazën e përzgjedhjes së operatorit ekonomik, ku kanë përfunduar procedurat e aplikimit për vendosjen e semaforëve në atë segment. Qytetarët e komunës së Vushtris janë shprehur të neglizhuar nga institucionet, derisa kanë kërkuar investime shtesë.